Përplasje dhe situata e nxehtë brenda PD-s, Romeo Kara dek me deklaratën e fortë. Me akuza dhe përplasje të forta po shoqërohen sjelljet për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, nuk kanë munguar akuzat për manipulim të listave, fotografim të votave apo dhe zhvendosje pa arsye të vëshkuesve të kandidatëve të caktuar. Nisur nga këto zhvillime brenda Partisë Demokratike ka ardhur reagim i fortë juristit Romeo Kara. Përmes një postimi në rrjetet sociale, juristi shkruan se shkaku kryesor i këtyre konflikteve është mungesa e demokracisë brenda partive politike shqiptare. Mungesa e demokracisë brenda partive politike shqiptare, shkaku kryesor i tetërsimit të tyre në banda të kryetarëve të partive dhe cënimit të sistemit demokratik në përgjithësi. Shkruan Romeo Kara.